Policia Tiranës ka arrestuar në flagrancë një 57 vjeçar si dhe ka proceduar 15 të tjerë për aktet e dhunës të ndodhura gjatë protestës së mbrëmshme të opozitës, ku mbetën të lënduar edhe 10 policë. Mes të proceduarve janë edhe Flamur Noka, Gazmend Bardhi dhe Ervin Minarolli. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka, kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi dhe sekretari organizativ Ervin Minarolli janë vënë në hetim nga policia lidhur me protestën e zhvilluar pas ditën e së hënës nga opozita. Sipas uniformave blu, përfaqësuesit politik të Selis Blu akuzohen për organizim e pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të paligjshme. Krahas tyre, policia vuri në pranga një 57 vjeçar nga Tirana, i cili akuzohet se ka goditur punonjësit e policisë, si dhe ka përdorur lëndë pirotehnike gjatë protestës së zhvilluar. Po për të njëjtat akuzën, në kërkim u shpallën dhe 9 persona të tjerë, pjesë të tubimit të Partisë Demokratike. Mes të shpallurve në kërkim është dhe një i mitur, por ai duket se nuk ka qenë i vetmi që është përfshirë në aktet e dhunshme siç uniformat blu i cilësojnë. Këta të fundit, po mbi këta dyshime, kanë vënë në hetim dy vëllezër të moshës 16 dhe 17 vjeç, si dhe babain e tyre, të cilët kanë hedhur lëndë djegëse në drejtim të policisë. Një pjesë e këtyre mjeteve u gjetën dhe u sekuestruan gjatë kontrolleve të kryera në rrugët ku u zhvillua protesta, në të cilën mbetën të dëmtuar disa efektiv. Konkretisht bëhet fjalë për 10 punonjës policie, 3 prej cilëve vijnë të trajtohen në spital dhe janë jashtë rrezikut për jetën.